Zonja e zotërinj, ju përshëndes nga kjo hapësirë informative këtu në A2 CNN, kundër zhvillimet kryesore do të ndiqni. Pas dekretit për shfuqizimin e 30 qershorit, Ilir Meta shton presionin mbi majorancën me anë të një letre dërguar në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve, ku kërkon t'i vihet në dispozicion numri i saktë i deputetëve të kuvendit. Me këtë akt, presidenti provokon debatet e para për mundësinë e shpërndarjes së parlamentit. Zbulohet plani i opozitës për bllokimin e zgjedhjeve në 30 qershor. Bashkitë e drejtuara nga Partia Demokratike dhe Lëvizja Socialiste për Integrimi kërkuan Komisionit Qendror të Zgjedhjeve të lirojë ambientet publike të zëna nga KZAZ. Shkodra, Kuksi, Mati dhe Skrapari i binden Metës për anullimin e 30 qershorit. Goditet grupi i qapjave në Elbasan. Forcat e Renea vu në pranga 8 persona dhe sekuestruan armë, municione dhe drogë në Elbasan. Hetimet zbuluan një aferë korrupsioni ku ishin të përfshirë edhe punonjës të Amas. Ju përshëndes nga Ditari orës 19, ku në vijim të kësaj hapësirë informative do të kemi detaje nga ngjarjet dhe zhvillimet kryesore të aktualitetit me Marcela Karapançon dhe Julian Kasap. 71% e të rinjve shqiptar duan të largohen nga vendi. Shifrat ronditëse i referohet një sondazhi të publikuar nga shoqëria civile që ka dalë në përfundimin se vendet që synohen për emigrim janë Gjermania, Franca dhe Olanda. Për herë të dytë në histori, gratë zvicerane mobilizohen në protesta masive për të kërkuar më shumë barazi. Motoja e manifestimit do të jetë para, kohë, respekt. Fitoria me Moldavin i rindezi disi shpresat e Shqipërisë drejt Europianit 2020, por nuk mjaftoi të evitonte rënje në klasifikimin botror të FIFA-s, ku qezinjt kanë humbur 4 vende, ndërsa Kosova ngjitet me 6 vende. Skenari i shpërndarjes së parlamentit është përfolur shumë ditët e fundit. Vetë presidenti Meta kishte paralajmëruar zhvillime, por pa dhënë të tjera detaje. Ai sot ka bërë një lëvizje që duket se shkon pikërisht në këtë drejtim, duke i kërkuar informacion Komisionit Qendror të Zgjedhjeve mbi përbërjen dhe mandatet aktuale të parlamentit. Presidenti i Republikës i është drejtuar me një letër Komisionit Qendror të Zgjedhjeve ku i kërkon informacion në lidhje me gjendjen dhe përbërjen aktuale të parlamentit. Shkresa e firmosur nga sekretarja e përgjithshme e presidencës përmban disa pyetje për të cilat institucioni kreu të shtetit kërkon përgjigje sa më shpejt. Cili është numri aktual i mandateve të deputetëve të Kuvendit të Shqipërisë në shkallë vendi? Vënje në dispozicion të listës zemërore të deputetëve aktual të Kuvendit të Shqipërisë për çdo zonë zgjedhore, për çdo subjekt, si dhe lista numërore të deputetëve aktual në shkallë vendi. Presidenti nuk shpjegon arsyet pse kërkon këtë informacion, por shkresa e tij vjen në një moment të krizës politike dhe institucionale, ku të shumt janë ata që besojnë se ai po bëhet gati të shpërndajë parlamentin, bazuar në arsyetimin se ai është ilegjitim, për sa kohë nuk janë plotësuar 140 mandate. Kur u pyet për një skenar të tillë, vetë Meta nuk e mohoi atë, duke shmangur një përgjigje direkte, ai paralajmëroi zhvillime. Mos e kthejmë këtë në një ditë se duhet i konsumojmë edhe gjitha këto që thamë hapas hapit. Kemi kohë, do kemi zhvillime. Pas largimit të PD-s dhe LSI-s nga parlamenti, KQZ vijoi me zëvendësimet e mandateve nga listat shumë emërore përkatëse. Në përfundim të këtij procesi, numri i deputetëve në sallë shkoi 122, ndërsa kushtetuta thotë se parlamenti i Shqipërisë përbëhet nga 140 deputet. Këtë çështje, presidenti pranoi se ka tentuar ta trajtojë edhe me kreun e kuvendit. Bëra një përpjekje, madje pata edhe një bisedë telefonike me zotin Ruçi, pa ishte duke hyrë në Tepelen, sepse ideja ime ishte për ta biseduar me të këtu këtë çështje. Po nuk kishte çështje histori telefonash, kështu që nuk besoj se ky është problemi. E rëndësishme është të gjithë të fitojnë këtë kohë për punë të mira.
100 votat kundër tij, presidenti Meta i konsideron një përpjekje të kotë pasi dekreti për anullimin e zgjedhjeve është në fuqi dhe përbën detyrim ligjor për të gjithë. Kush nuk njeh dekretin provokon destabilitet në vend, thot kreu i shtetit, i cili vijon takimet për caktimin e datës së re të zgjedhjeve. Ilir Meta flet për pasoja nëse majoranca nuk e njeh anullimin e zgjedhjeve. Ata që esin rrugën e palishmërisë, bëhet jenë sigurt që do të kenë gjitha pasojat që do të provokojnë paqen sociale dhe stabilitetin demokratik në vend. Që prej mërkurës, presidenti vazhdon konsultat me partitë për caktuar datën e re të zgjedhjeve, por përveç atyre të shqiptuara në Z, ende nuk kemi një të tillë. Datën e re të zgjedhjeve kur do e keni dhe kur do e thrisni zotin Rama dhe zotin Basha në konsult? Sa më parë të jetë e mundur, po punojmë me shumë qetësi dhe me shumë përgjegjësi. Dekreti është në fuqi, është detyrueshëm për të gjithë, presidenti mban shënim me shumë vëmendje çdo institucion që shkel ligjin. Fjalët lajthitje dhe çmenduri kanë qenë pjesë e retorikës së majorancës kur janë referuar vendimit të presidentit, që prej 8 qershorit, edhe përgjigjja e kreut të shtetit ishte në të njëjtën terminologji. Dekreti mund të gjykohet edhe nga gjykata e skrapare që nuk ekziston. Presidenti nuk ndalon askënd të çmendet. Përkundrazi i fton të gjithë që të izolojmë çdo të çmendur, i cili në këtë ditë durimit gjakut bën thirrje për gjëra të ndryshme. Në reagimin nëpërmjet zëdhënëses së saj, Elisa Spiropali, qeveria i kujtoi edhe një herë Metës se e ka humbur të drejtën për të qëndruar në zyrën e presidencës, ndërsa kreu i Komisionit Ligjeve Ulcim Manja përmendi ditën e hënë kur u pyet nga qytetarët se kur nisin procedurat për shkarkimin e Metës. Presidenti, ditën e hënë futët në furë, fillon e shkrin nga e hënë. 3 ditë pasi nisi konsultimet me partitë politike për datën e re të zgjedhjeve, presidenti duket se është në një udhkryq. Ata që i kërkonin zgjedhje brenda 6 muajsh tani kanë qëndrime më evazive. Vetë kryedemokrati Basha bëri të ditur se zgjidhja e krizës nuk është çështje date. Prej disa ditësh, presidenti i Republikës Ilir Meta vijon konsultimet me drejtuesit e partive politike me qëllim dekretimin e një date të re për zgjedhjet vendore pas anullimit të 30 qershorit. Por askush deri më tani nuk di të thotë për cila data bëhet fjalë. Presidenti i Republikës i siguron gjithashtu qytetarët e Republikës së Shqipërisë se ata do të votojnë për te 30 qershorit në një datë sa më të afërt. Demokratët ende nuk janë ftuar nga presidenti, por Ulcim Basha e çoi mesazh kreut të shtetit kur i tha se nuk ka në dorë zgjidhjen e krizës. Një gjë po ju them që sot nuk është çështje date. Të paqartë janë edhe partitë e vogla aleate të Bashës. Pak ditë më parë ato kërkuan nga presidenti shtyrjen me 6 muaj të zgjedhjeve, por tani pas konsultimeve me aleatin e madh, ata hezitojnë kur pyeten për një datë konkrete. Vijoni të qëndroni idesë së 6 muajve? Ne kemi thënë që është e mundur që brenda 6 muajve të organizohen zgjedhjet me largimin e Edi Ramës me qeverisje tranzitore e cila garanton të gjitha parametrat për zgjedhjet lira të ndershme në Shqipëri. Ndoshta edhe më pak se kaq. Madje kryetari i Lëvizjes për Zhvillim Kombëtar Dashamir Shehi shkoi edhe më tej, duke paralajmëruar presidentin se mund të mos e pranojnë datën e tij të re. Pastaj në kompetencën e tij mundet që zoti Meta të dekretojë datë tjetër, por kjo nuk do të thotë që automatikisht ne jemi dakord. Në këtë situatë, vetmi që duket se i ka idet më të qarta është kryetari i Bashkisë së Kamzës, Xhelal Mziu, që flet për zgjedhje reale në 20 tetor. Në Partinë Demokratike, Ulcim Basha po zhvillon një takim me strukturat. Zhvillimet atje po i ndjek kolegja Marcela Karapanço, që do ta kemi në një komunikim të drejtë për drejtë. Marcela, mirëmbrëma, çfarë pritet nga ky takim që zoti Basha po zhvillon Selim Lu? Do të kemi datën e protestës së ardhshme? Ka përfunduar në fakt vetëm pak minuta më parë ky takim me grupimin e ish-deputetëve të Partisë Demokratike dhe me përfaqësimin e kryetarëve të bashkive në qarqet kryesore të vendit. Është vendosur në fakt një datë për protestën e ardhshme, do të jetë data 21 qershor në orën 20 ditën e premte. Qytetarët do t'i bashkohen opozitës në bulevard për të vijuar protestën e radhës kombëtare vetëm 9 ditë larg zgjedhjeve
zgjedhjeve të 30 qershorit që kryeministri Edi Rama thotë se do të bëhen dhe nuk ka asnjë mundësi për të lëvizur. Burimet pranë A2 CNN dhe brenda grupit të Partisë Demokratike kanë konfirmuar se zoti Basha ka thënë se Edi Rama ka shpallur luftë. Duhet të mbrojmë vendin dhe qytetarët, kushtetutën. Ne jemi në të drejtën tonë, t'i përgjigjemi me çdo çmim dhe me çdo mjet, ka qenë kjo deklarata e fortë e kryedemokratit përpara të tive. Nuk ka zgjedhje pa opozitën, është krim e veçanërisht në kohën kur kemi një dekretim nga ana e presidentit të datës së zgjedhjeve të 30 qershorit. Jemi në punë të pandërprer, takime me qytetarët për të shpjeguar njerëzve se Rama po bën grusht të shteti dhe vendi është në rrezik kombëtar. Nuk duhet ketë asnjë moment për të çuar dëm, por duhet të jemi pranë qytetarëve, mësohet të shprehur Basha pranë gjithë ish deputetëve të Partisë Demokratike. Vendi rrezikon rikthimin e vizave, izolimin, regjimin represiv përmes arrestimeve. Ka qenë ky një pjesë në fakt e mesazhit që zoti Basha ka përcjell në këtë takim të sotëm pas takimit që ka pasur me aleatët në paraditën e sotme. Ndërkohë, Marcela, për t'ju rikthyer zhvillimeve të paraditës së sotme, Bashkia e Kukësit dhe disa të tjera kërkuan që KZAZ të lirojnë ambientet publike që kanë zënë për procesin zgjedhor. Si e kanë argumentuar këtë? Përmes kërkesave zyrtare që janë drejtuar komisioneve zonale të administrimit të zgjedhjeve përkatëse në bashkitë ku ata janë, por edhe për dieni kryeministrit, presidentit dhe KQZ-s është kërkuar që të bëhet lirimi i menjëhershëm i hapësirave publike, siç janë shkollat, institucionet e tjera publike, nga materialet zgjedhore apo nga afishimi që i është bërë listave të votuesve në këto ambiente. Arsyeja dhe ajo çfarë argumentojnë pikërisht kryetarët e bashkive të opozitës lidhet me faktin se dekreti i presidentit Meta për dekretimin e datës 30 qershor ka hyrë në fuqi dhe duhet të respektohet, por vetëm gjatë pasdites së sotme Alind ka pasur në fakt edhe një reagim nga ana e këtyre kryetarëve të bashkive të opozitës, të cilët i drejtohen kryeministrit Rama i e kokë këmbë në paligjshmëri. Qeveria e drejtuar prej teje ka botuar në fletoren zyrtare dekretin e presidentit dhe siç mund ta dini fare mirë, vendimet në fletoren zyrtare thjesht zbatohen, nuk diskutohen. Kushdo që vepron ndryshe është në paligjshmëri. Zoti kryeministër, kur presidenti të shpall një datë të re zgjedhjesh, atëherë gatishmëria jon për respektimin e ligjit do të jetë maksimale, si gjithmonë ka qenë ky reagimi. Ndërkaq vetëm pak çaste më parë ka pasur një komunikim nga ana e zëdhënëses së Komisionit Qendror të Zgjedhjeve Drilona Hoxhaj për sa i përket kësaj situate të krijuar paraditën e sotme, ku ka sqaruar se të gjithë ata të cilët do të prekin procesin zgjedhor nisur dhe nga bashkitë do të kenë ndëshkime sipas parashikimit të kodit zgjedhor, por duhet thënë se ky ka qenë një qendrim që ka ardhur si përfaqësim i mazhorancës në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve dhe jo i kryetarit Klement Zguri, i cili e ka bërë publik qendrimin e tij. Ndjekim për më tepër materialin. Komisioni Qendror i Zgjedhjeve me anë të mjeteve të Ministrisë së Mbrojtjes ka dërguar në Kukës bazën e parë materiale për qendrat e votimit të 30 qershorit. Materialet e marrë në dorëzim nga KZAZ numër 11 dhe nga ky komision janë vendosur në palestrën e gjimnazit të qytetit, që do të jetë dhe qendra e numërimit të votave. Ka baza materiale e votimit që do përdoren për në qendrat e votimit. Po shkon normalisht procesi, bazat e materialit do vinë 3 ditë të fundit, sot nga KQZ-ja i ka sjellë sipas detyrimit që ka, gradualisht ta kompletojmë edhe me pjesën e monitorëve dhe gjërave të tjera. Ndërkohë, thuajse në të njëjtën kohë kur komisioni KZAZ-s numër 11 merrte në dorëzim materialet zgjedhore, kreu i Bashkisë së Kukësit, Bashkim Sheu, i kërkon me anë të një shkrese zyrtare Komisionit Qendror të Zgjedhjeve lirimin e menjëhershëm të ambienteve të KZAZ-s numër 11, si dhe të palestrës sportive të shkollës së mesme të përgjithshme Avzinela. Gjithashtu në shkresë, kryebashkiaku i Kukësit kërkon nga KQZ heqjen e listës së zgjedhësve të afishuar në institucionet arsimore. Kjo sipas kryebashkiakut në zbatim të dekretit të presidentit të Republikës Ilir Meta, që dekreton 30 qershorin si datën e zgjedhjeve lokale. Një kërkesë të tillë e kanë bërë edhe bashkitë e Matit dhe Skraparit, dhe që do të pasohen nga të gjithë bashkitë e tjera në vend, që drejtohen nga Partia Demokratike dhe Lëvizja Socialiste për Integrim. Marcela Karapanço, unë të falenderoj për këtë pasqyrë dhe këtë lidhje të drejtë për drejtë.
Kryeministri Rama zhvilloi një takim me socialistët e Laprakës, ku foli edhe për vendimin e prokurorisë që mori të pandehur kreun e opozitës Lulzim Basha në lidhje me çështjen e financimeve ruse. Ndërsa tha se për socialistët 30 qershori është i pandryshueshëm. Një ditë pasi prokuroria thirri Lulzim Bashan për t'i komunikuar si ishte marrë i pandehur për çështjen e financimeve ruse, Edi Rama u shfaq në publik sikur nuk dinte asgjë. Po pse është marrë i pandehur? Ka ngrit akuzën e lekëve të rusë për financimin e rusë. Për formular mund që jarë Benristani, po që ka firmos në i, po ja. Ai ish pastrim parash i pastër. Domthon minimumi pastrim parash. Në një kafe elektorale që zhvilloi me socialistët e Laprakës, kryeministri u shpreh gati me tonë keqardhje për ish-mikun e tij Lulzim Basha, të cilin dikur e quante djalë të mirë. Që mbas marrëveshjes gaboi shumë se e kompleksuan ata. E vetmja gjë prej lideri që ka bëj ka qenë marrëveshje. Me ironi komentuan dhe fatet e leadershipit demokrat, tashmë që kryetari i tyre është zyrtarisht në hetim dhe i marrë i pandehur. Që do majnë akoma Lulin në rregull për ne, pse ne Lulin kemi aty. Ne Lulin kemi aty. Lulin kemi ne, Lulin punon për ne. Punon fort dhe e prish për na krijon probleme, po punon për ne. I pyetur nga socialistët mbi anullimin e zgjedhjeve prej presidentit, Rama shpjegoi se nuk bëi fjalë thjesht për një lajfitje të kreut të shtetit. Gaboj shumë, gaboj, po. Është pjesë e planit, nuk është çështja, nuk është gabim kështu, nuk është lajfitje. Sipas kryeministrit, e rëndësishme është që socialistët të mos i përgjigjen palishmërisë me palishmëri. Lulzim Basha i kërkoi policisë dhe prokurorisë që të mos i binden urdhrave politike të paligjshëm të kryeministrit, duke u referuar ndalimeve të zyrtarëve të Partisë Demokratike në Elbasan dhe Librazh. Lideri i opozitës Lulzim Basha dënoi ashpër arrestimin e drejtuesve të Partisë Demokratike në Elbasan, duke i konsideruar si politike dhe një përpjekje për të friksuar opozitarët. Këto veprime janë reprezalje të hapura politike ndaj kundërshtarëve politik dhe qytetarëve që protestojnë kundër regjimit të Edi Ramës. Ka një qëllim të qartë politik, të intimidojnë opozitën dhe qytetarët. Akuzat ranë edhe mbi ministrin e brendshëm Sander Leshi dhe prokuroren e përgjithshme të përkohshme Arta Marku. Në këtë aventurë të rrezikshme, Edi Rama ndihmohet nga dy veglat pa skrupullta, Sander Leshi dhe Arta Marku, të cilët e kanë kthyer policinë dhe prokurorinë në instrumenta të represionit politik në shërbim të pushtetit personal dhe të inkriminuar të Edi Ramës. Pas arrestimeve, lideri i opozitës Lulzim Basha mblodhi aleatët në Partinë Demokratike. Opozitarët folën për kthim të diktaturës në Shqipëri. Duke arrestuar përfaqësues të opozitës është kriminale. Na kthen në historitë e errta të komunizmit kur ndëshkoheshin kundërshtarët politik. Aksioni i opozitës në vijim ka qenë në vëmendje të mbledhjes. Protestat në çdo aktivitet të kryeministrit Edi Rama nuk do të ndalen, por do të rikthehen dhe protestat kombëtare. Ministri i Brendshëm Sander Lesha reagoi në Twitter pas deklaratës së kryedemokratit Basha. Ai shkruan se kreu i opozitës është përgjegjës për çdo individ që aktivizon kundër ligjit dhe lirive politike në vend. Mëtej ai thotë se pengimi i subjekteve zgjedhore dhe përdorimi i lëndëve plasëse kundër atyre dhe forcave të rendit janë vepra penale. Askush nuk do të tolerohet. Kush u përgjigjet thirrjeve për paligjshmëri do të përballet me ligjin, thotë Sander Leshaj. Raporti ndërmjetëm i misionit të OSBE Dirit vazhdon punën për zgjedhjet e 30 qershorit. Këtë pasditë misioni publikoi raportin vëzhgues nga data 24 maj deri në 11 qershor të këtij viti, një ditë pasi presidenti firmosi shfuqizimin e dekretit për 30 qershorin si datë zgjedhjesh. Misioni konstaton se Meta ka ofruar në mënyrë të përsëritur të lehtësojë dialogun mes palëve dhe sjell një përmbledhje të zhvillimeve politike gjatë javëve të fundit. Aty përmendet se Partia Socialiste inicioi një debat në parlament për shkarkimin e mundshëm të presidentit, ndërkohë që Komisioni Qendror i Zgjedhjeve vazhdon përgatitet për zgjedhjet.
Mjedisi politik mbetet i polarizuar sipas OSBE-s, ndërsa në diskursin politik dominon pyetja nëse mund të mbahen zgjedhjet pa pjesëmarrjen e partive opozitare kryesore. Në 31 bashki, kandidatët e Partisë Socialiste për kryetar garojnë pa kundërshtar, nënvizon raporti. Dhjetra forca speciale të Reneas mësojnë qytetin e Elbasanit në orët e para të mëngjesit të sotëm, ku u zhvilluar një operacion kundër grupeve kriminale. Do të mësojmë më shumë me Julian Kasapi në një komunikim të drejtë për këto zhvillime. Juli, mirëmbrëma, të përshëndes. Përse erdhi ky operacion blici i forcave Renea në Elbasan? Atëherë lind pas 13 vitesh pas atentatit të dështuar ndaj ish oficerit të policisë Fadil Mema, policia ka arritur të identifikojë, madje edhe të dokumentojë përfshirjen e Florence Çapjas si të përfshirë pranë atentatin e dështuar në vitin 2006 ndaj Fadil Memës. Faktikisht e gjithë historia daton që në vitin 2005 pas ekzekutimit të Sokol Çapjas, në atë kohë dyshohej se njëri prej 3 pjesëmarrësve ishte edhe nipi i Fadil Memës, i cili më pas u ekzekutuan në vitin 2015 në Torino të Italisë, teksa kthehej në shtëpi dhe pasi punonte si shpërndarës gazetash. Paktën 13 vite më pas nga atentati i dështuar, policia arriti të sigurojë provat mjaftueshme se 38 vjeçari Florence Çapja ka qenë autor i këtij atentati. Operacioni u zhvillua gjatë operacioni i koduar Krasta u zhvillua gjatë orëve të para të mëngjesit të së premtes në qytetin e Elbasanit dhe të paktën janë dokumentuar dhe 2 ngjarje të tjera të rënda kriminale. Fill pas ekzekutimit të Sokol Çapjas në vitin 2005, njëri prej personave i cili dyshohej se ishte i përfshirë ishte edhe Gentian Beshiri. Të paktën sipas policisë tashmë në vitin 2019, pra rreth 7 vite më pas, policia ka arritur të identifikojë dhe 2 persona, njëri prej cilëve është nga Kavaja, ndërsa tjetri lindur dhe banues në Elbasan. Sipas policisë, këta persona tashmë janë identifikuar dhe janë shpallur në kërkim. Në atë kohë, në vitin 2012, ata u prezantuan si miq të Gentian Beshirait, i cili ndodhej në arrest shtëpie dhe pasi hipën në pallatin në qytetin e Elbasanit, ekzekutuan Gentianin, por dhe babain e tij Nazim Beshiri. Gjithashtu antar të fisit Çapja dyshohet se kanë marrë peng dhe plagosur një tjetër person një vit më pas në vitin 2013. Për këtë ngjarje policia tha sot zëvendës drejtoresha e përgjithshme e policisë Aida Hajnaj tha se njëri prej tyre është i dënuar në burg për një tjetër vepër penale, ndaj dhe akuza e pengmarrjes por dhe plagosjes ju komunikuan në burg, ndërsa personi tjetër është shpallur në kërkim. Gjatë aksionit policor janë kapur dhe sende të paligjshme, por për më tepër ndjekim kronikën e kolegut Janku. Më në fund, policia dhe prokuroria ka nisur të zbardhë disa nga ngjarjet e vjetra kriminale të ndodhura ndër vite në qytetin problematik të Elbasanit. Këtë fakte kanë paralajmëruar që në orët e para të mëngjesit të kësaj të premte, prania e forcave të Reneas, ndërhyrje së shpejtë dhe forca të shumta policore që nisën operacionin e koduar Krasta. Ky operacion ka zbardhur 3 ngjarje kriminale për vrasje, plagosje dhe rrëmbim personi. Ngjarje këto që datonin që nga viti 2006, me tentativën e vrasjes së ish oficerit të policisë Fadil Mema, si dhe vrasjen e Gentian Beqirit dhe babait të tij. Procedimit penal numër 40 të vitit 2006, i regjistruar për veprat penale të vrasjes me paramendim të mbetur në tentativë, që bën fjalë për tentativë të vrasjes së shtetasit FM, ngjarje ndodhur më datën 30 i pari 2008 në Elbasan. Procedim penal numër 1121 të vitit 2012, që bën fjalë për vrasjen e shtetasit GB, alias AM, dhe të babait të tij shtetasit NB. Procedimi penal numër 627 i vitit 2013, i regjistruar për veprat penale të heqjes së paligjshme të lirisë, plagosjes me dashje, ngjarje ndodhur në datën 19/4/2013 në qytetin e Elbasanit, si rezultat i hetimeve intensive për këto ngjarje të kryera. Nga kjo njësi, në bashkëpunim me prokurorinë e rrethit gjyqësor Elbasan, është bërë e mundur që të 3 këto ngjarje të zbulohen dhe dokumentohen me prova ligjore. Në këto ngjarje, si të dyshuar janë identifikuar antar të familjes Çapja, ku është arrestuar Florence Çapja, ndërsa një tjetër antar i kësaj familje i dyshuar për këto ngjarje ka qenë i ndaluar më parë për një tjetër ngjarje kriminale.
Ndërkohë 3 personat e tjerë të dyshuar për këtë ngjarje, ndonse janë identifikuar, nuk është bërë mundur kapja e tyre dhe janë shpallur në kërkim. I njëjti hetim ka zbuluar edhe afera korruptive të punojësve të autoritetit të mediave audiovizive dhe të sektorit privat, duke arrestuar 7 persona dhe shpallur në kërkim 1 të 8. Në cilësinë e provave materiale, policia ka sekuestruar armë zjarri, municion luftarak, veshje policie, targa automjetesh, radio marcë dhënëse, lëndë narkotike e të tjera. Jam sërish në komunikim të drejt për drejt me kolegun Julian Kasapi. Juli, të këta arrestuarit e operacioneve të fundit, policisë bjen sy edhe ndalimi, arrestimi disa funksionarëve të autoritetit mediave audiovizuale. Çfarë shkeljesh kishin kryer ata? Po është vërtet Arlind, gjatë hetimit 1 vjeçar policor dhe atij të prokurorisë gjatë përgjimeve të fisit Çapja ka dalë dhe është zbuluar dhe një rast korrupsioni. Të paktën sipas policisë, por dhe prokurorisë janë vënë pranga 7 persona, zyrtar dhe ish zyrtar të autoritetit audioviziv AMA, ndërkohë që 1 i 8 është shpallur në kërkim. Sipas policisë dyshohet se këta persona, të paktën në bashkëpunim me njëri tjetrin, kanë ndikuar që antarët e fisit Çapja, familja Çapja pra të merrte në pronësi ose të merrte një licencë të transmetimeve kablore. Të paktën këto janë dyshimet e para, por që mbetet ende për të verifikuar derisa dosja të shkojë për gjykim nëse të gjitha persona ose jo, pra antarët dhe ish zyrtarët e AMA-s kanë pasur ndikim drejt për drejt ose të tërthort në mënyrë që fisi Çapja pra të merrte licencën kablore për transmetimet kablore. Unë të falenderoj për këtë përshkrim dhe këtë komunikim të drejt për drejt, ishim me kolegun Julian Kasap. Të rinjt nuk e shohin të ardhmen në Shqipëri. Gjatë një sondazhi të kryer, 71% e të pyeturve në të gjitha bashkitë duan të largohen nga vendi, ndërsa shprehen të zgënjur nga klasa politike dhe nuk shohin shpresë as tek modelet e reja. Të rinjt shqiptar janë të zgënjur nga klasa politike ndaj përgjigjen me indiferentizëm çdo ngjarje që prodhon ajo. Gjatë një sondazhi kombëtar të kryer nga shoqëria civile, 71% e të rinjve të pyetur duan të largohen nga Shqipëria. Gjermania, Franca dhe Olanda janë vendet e preferuara nga të rinjt për të jetuar dhe punuar. Ndërkohë që jemi në një situatë politike ku partitë konfliktojnë çdo ditë nëse do ketë zgjedhje apo nuk do ketë zgjedhje, të rinjt kanë bërë zgjedhjen e tyre ku 71.1% e tyre kanë vendosur të emigrojnë. Pra në planet e tyre afat-shkurtra dhe afat-mesme është emigracioni si rrugë zgjidhje. Për shkak të një pune më të mirë, të një standardi më të mirë jetese, për shkak të sigurisë dhe për shkak të asaj Europe të cilën ata e gjejnë atje dhe nuk e gjejnë në vendin tonë. 80% e të pyeturve nuk besojnë tek politika, nuk janë aktivistë dhe as antar partie, por nga sondazhi ka rezultuar se 53% e të rinjve do të votojnë në zgjedhjet e ardhshme, 24% mbështesin bojkotin, ndërsa 17% janë të paqartë. Por studentë të pyetur në Tiranë nga 2CNN nuk shprehin asnjë interes ndaj zgjedhjeve të pritshme lokale. Nuk intereson fare, si më intereson. Ju votoni për herë të parë këtë vit? Jo, për herë të dytë. Do të shkosh në votime nëse do të ketë zgjedhje? Për çfarë të votoj? Për kandidatin e qytetit tuaj. Pse të votoj? Po pse nuk duhet votosh? Ka plot arsye pse mos votosh. Asnjë nga kandidatët nuk plotson asnjë lloj kushti që ne duam. Çfarë doni ju? Jetesë më të mirë. Mundësi më të mira. Shoh ndajtar me këtu, me punu inxhinier këtu me 300.000 lekë, e vlen? Cili është shteti që ti synon ose ke qef të shkosh? Gjermani, Itali, ku dalë, vetëm këtu jo. Në sondazh u përfshin të rinjtë e moshave 18 deri 30 vjeç dhe nga 61 bashkitë e vendit. Vetëm 4 në 10 gra në Shqipëri përfiton sot një pagë për punën që ato bëjnë. Të dhënat e fundit e Institutit të Statistikave tregojnë për hendek gjinor në tregun e punës dhe në sipërmarrje. Gratë mund të jenë më të arsimuara se burrat, por kjo nuk do të thotë se i bën më të avantazhuara në tregun e punës. Të dhënat e Institutit të Statistikave tregojnë se 4 në 10 gra nuk janë aktive në forcën e punës, për shkak se janë duke përmbushur detyrat shtëpiake apo për arsye të tjera. Por edhe nga 519.000 gratë që janë të punësuara sipas Instat, vetëm gjysma përfitojnë një pagë. Pjesa tjetër rezultojnë si të vetë punësuara në bujqësi apo janë punëtore pa pagesë në biznesin e familjes. Gjithmonë gruaja ka qenë diskriminuar. Edhe sot ka arritje, po jo në atë shkallë që duhet të jetë gruaja me burrin. Ka në vende që trajtojnë njësoj, ka në vende që nuk trajtojnë njësoj. Është varet, gjithmonë varet. Asgjë nuk është
absolute këtu kene, gjithçka është relative. Po në punë, mendoni se trajtohen një lloj si burri si gruaja? Ja, absolutisht në Shqipëri, jo. Si u trajtohen? S'ka ndodhur kur dhe s'do të ndodhë. Bashkëpunoj me gruan. E respektojmë njëri tjetrin. Burrat janë çik si më të pafuqishëm gratë, po e mbajnë duket ekonominë e shtëpisë. Gratë përbëjnë forcën më të madhe të punës në administratë dhe në industrinë përpunuese, ndërsa burrat mbizotrojnë në krahun e punës në ndërtim dhe industrinë nxjerrëse. Pabarazia është më e qartë tek paga, ku hendeku gjinor arriti në 10.7% gjatë vitit 2018, në rritje nga një vit më parë. Ndërkohë në një dekadë shumë pak ka ndryshuar në shtimin e grave në sipërmarrje. Vetëm 25.7% e bizneseve në vend janë në pronësi apo administrohen nga një grua, edhe pse është rritur ndjeshëm pronësia tek bizneset e mëdha. Për herë të dytë në histori, gratë zvicerane do të mobilizohen në protesta masive për të kërkuar më shumë barazi. Motoja e manifestimit është para, kohë dhe respekt. Për gratë zvicerane është koha për protest. Për herë të dytë në historinë e vendit ato u mobilizuan në një aksion që synon ndërgjegjësimin mbi përpjekjet e pamjaftueshme për mbrojtjen e të drejtave të grave dhe familjeve. Gati 3 dekada më parë, në 14 qershor të 1991-shit, rreth 500.000 gra zvicerane hynë në grevë për të denoncuar diskriminimin dhe dallimet e mëdha në paga mes burrave dhe grave. 5 vite pas grevës hyri në fuqi akti për barazinë gjinore, që ndalon diskriminimet dhe shantazhet seksuale në punë. Por për gratë dhe organizatorët e protestës, motoja e së cilës është pag, kohë, respekt, barazia është ende një koncept i largët. Kemi kuptuar se pas grevës së parë të vitit 91, gjërat nuk kanë ndryshuar realisht. Barazia është e sigluar në kushtetut, por barazia e vërtet, ajo e prekshme dhe efikase, nuk ekziston për të gjitha gratë. Jam e lodhur me përpjekjet për ta bërë zërin tim të dëgjohet e për të pasur një vend në shoqëri ashtu si burrat. Asgjë nuk shkon mirë, dallimet në paga janë aq të mëdha, kemi pritur shumë gjatë. Gratë zvicerane kanë paga 20% më të ulta se burrat dhe nuk kanë përfaqësi të lartë në pozicione drejtuese. Muajin e kaluar një studim i organizatës ndërkombëtare të punës e vendosi Zvicrën në fund të listës së vendeve me më shumë dallime në nivelin e pagave mes gjinive. Rusia tentoi të ndikonte zgjedhjet për Parlamentin Evropian. Kjo është zbuluar në një raport publikuar nga Brukseli, në të cilin njofton se përfituesit kryesorë ishin politikanët ekstremistë. Disa grupime nga Rusia ndërmorën një fushat dezinformuese me synim që të ndikonin në zgjedhjet për Parlamentin Evropian. Kjo është zbuluar nga një analizë e Komisionit Evropian dhe Shërbimit Diplomatik të BE-s. Këto taktika digjitale kërkonin që dominonin ligjshmërinë demokratike të Unionit dhe përdorën çështjet më kryesore për të nxitur zemërimin publik. Kështu shkruhet në një raport të bazuar në prova konkrete të publikuar nga institucionet në Bruksel. Provat e mbledhura zbuluan një aktivitet të vazhdueshëm dezinformimi nga burime ruse, që synonin uljen e numrit të pjesëmarrësve dhe ndikimin në preferencat e votuesve. Ata mbuluan një sër çështjesh, duke sfiduar legjitimitetin demokratik të Unionit dhe duke nxitur debatin publik në çështje si emigracioni dhe sovraniteti. Ndër të tjera, raporti thekson se fal aktivitetit të task forces të vënë në zbatim nga Shërbimi për Aksionin e Jashtëm të BE-s, është regjistruar një trend i rëndësishëm personazhesh që kanë përdorur dezinformimin për të mbështetur pikpamjet ekstremiste dhe për të polarizuar debatet lokale. Ndikimi i jashtëm është bërë shkas edhe për sulmet e pajustifikuara ndaj BE-s dhe vlerave të Unionit. Kjo është hera parë që Brukseli përmend Rusinë në një raport, pasi në ato të mëparshëm i referohej gjithmonë me termin ndikimi huaj. Intensifikohet përplasja mes Shteteve të Bashkuara të Amerikës dhe Iranit për cisternat me naftë sulmuara në gjirin e Omanit. Ushtria amerikane publikoi një video ku sipas saj shfaqet garda revolucionare iraniane teksa zhvendos një minë të pashpërthyer në zonë. Ushtria amerikane publikon një video ku pretendon se shfaqet garda revolucionare iraniane teksa zhvendos një minë të pashpërthyer në anë të cisternës së naftës që u sulmua në gjirin e Omanit ditën e njëjtë. Zyrtarët amerikanë treguan gjithashtu një foto të cisternës japoneze, që duket se tregon minën e pashpërthyer para se të zhvendosej.
Në sulm u dëmtua gjithashtu një anije cistern norvegjeze. Shtetet e Bashkuara akuzojnë Iranin për ngjarjen, ndërsa ky i fundit i mohon kategorikisht pretendimet. Shtetet e Bashkuara vlerësojnë se Republika Islamike e Iranit është përgjegjëse për sulmet. Ky vlerësim bazohet në të dhënat e inteligjencës, tek armët e përdorura, niveli i nevojshëm i ekspertizës për të realizuar operacionin dhe fakti se asnjë grup tjetër që operon në zonë nuk i ka resurset dhe aftësitë për të ndërmarrë një akt të tillë kaq të sofistikuar. Në një deklaratë publikuar të premten, misioni iranian në Organizatën e Kombeve të Bashkuara tha se i dënonte pretendimet në termat më të ashpër të mundshëm. Shpërthimet ndodhin një muaj pasi 4 cisterna nafte u dëmtuan në një sulm pranë brigjeve të Emirateve të Bashkuara Arabe. Washingtoni fajsoi Iranin edhe në këtë rast, por nuk ofroi prova. Çmimi i naftës u rrit me 4% pas incidentit të sejntes në gjirin e Omanit, i cili shtrihet në fundin e një itinerari kyçdetar ku kalon çdo vit një sasi nafte prej $100 miliona. Presidenti Amerikan Donald Trump përcolli një tjetër bashkëpunëtor në Shtëpinë e Bardhë. Ai njoftoi se zëdhënësja Sarah Sanders do të largohej nga posti dhe do të rikthehej në shtetin e saj Arkansas në fund të muajit qershor. Trump e vlerësoi atë si një luftëtare dhe tha se kishte bërë një punë të jashtëzakonshme. 36 vjeçaria ka qenë një mbrojtëse e flaktë të politikave të presidentit dhe në një rast u shpreh se Zoti donte që Trump të bëhej president. Flasim për sportin tani, fitoria me Moldavin i Rindezi, disi shpresat e Shqipërisë drejt Europiane 2020, por nuk mjeftoi që të evitonte rënien në klasifikimin botror të FIFA-s. Në renditjen e muajit qershor, kuqezinjtë humbën 4 vende duke u pozicionuar të 66. Nga viti 2016, pas pjesëmarrjes në Europianen e Francës, Shqipëria ka humbur plot 17 pozicione. Për të vlerësuar ndërkohë Shtetësoria e Kosovës, e cila e sheh veten e 121 në botë, duke fituar 6 vende. Ky është pozicionimi më i mirë në histori i dardanëve, të cilët në këtë muaj ishin përfaqësuesja që fitoi më tepër pikë. Sa i takon Kreut, asgjë nuk ka ndryshuar me Belgjikën që ndiqet nga Franca dhe Brazili, ndërsa Gjermania dhe Italia vijojnë të mbeten jashtë top 10 çes, edhe pse me rezultatet pozitive në kualifikuese nisën ngjitje në renditje. Kim Kardashian u shfaq në krah të presidentit amerikan në Shtëpinë e Bardhë për të promovuar një nismë në mbështetje të ish burgosurve. Kim Kardashian i vodhi të gjithë vëmendjen Donald Trumpit në Shtëpinë e Bardhë. Ylli i reality show ju bashkua presidentit amerikan për të prezantuar një nismë që synon të ndihmojë personat që lirohen nga burgu të gjejnë një punë dhe të integrohen në shoqëri. Jam në një moment të jetës sime kur dua të bëj ndryshimin dhe gjën e duhur. Këta njerëz duan të punojnë dhe unë jam shumë e lumtur që jam këtu mes njerëzve që duan të njëjtën gjë dhe që besojnë me të vërtetë në riintegrimin e tyre. Kur ishte burgosurit rikthehen në shtëpi, gjëja më e rëndësishme që mund të bëjmë për ta është t'i ndihmojmë të gjejnë një punë të mirë. Presidenti tha se ishte një fan si Kardashian, duke vlerësuar rolin e saj në miratimin e të ashtu quajturit First Step Act, që parashikon ndër të tjera programe suporti për ish të burgosurit. Ylli i televizionit e ka vizituar edhe herë të tjera Shtëpinë e Bardhë, ku ka diskutuar për çështje të reformës në sistemin e drejtësisë. Ajo loboi me sukses për faljen e Ellis Marie Johnson, e dënuar për drogë. Mirëshojmë dhe njerë bashkë titujt kryesor të Ditari. Pas dekretit për shfuqizimin e 30 qershorit, Ilir Meta shton presionin mbi majorancën me anë të një letre dërguar në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve, ku kërkon të vihet në dispozicion numri i saktë i deputetëve të kuvendit dhe me këtë akt presidenti provokon debatet e para për mundësinë e shpërndarjes parlamentit. Zbulohet plani i opozitës për bllokimin e zgjedhjeve në 30 qershor. Bashkitë e drejtuara nga PD dhe LSI kërkuan Komisionit Qendror të Zgjedhjeve të lirojë ambientet publike të zëna nga KZAZ, Shkodra, Kuksi, Mati dhe Skrapari, i binden Metës për anullimin e 30 qershorit. Goditet grupi i çapjave në Elbasan, forcat Renea vu në pranga 8 persona dhe sekuestruan armë, municione dhe droga atje. Hetimet zbuluan një aferë korrupsioni ku ishin përfshirë edhe punonjës të Amas.
71% e të rinjve shqiptar duan të largohen nga vendi. Shifra tronditse i referohet një sondazhi të publikuar nga shoqëria civile që ka dalë në përfundimin se vendet që synohen për emigrim janë Gjermania, Franca dhe Olanda. Për herë të dytë në histori, gratë zvicerane mobilizohen në protesta masive për të kërkuar më shumë barazi. Motoja e manifestimit është para, kohë dhe respekt. Fitoria me Moldavin i rindezi disi shpresat e Shqipërisë drejt Europianit 2020, por nuk mjaftoi të evitonte rënje në klasifikimin botror të FIFA-s, ku qezit humbën 4 vende, ndërsa Kosova ngjitet me 6 vende. Me këto informacione ne kemi mbritur në fund, ju gjithashtu mund të klikoni dhe faqen tonë të internetit a2cnn.com, ku do të gjeni zhvillimet e fundit nga vendi, rajoni dhe bota. Unë ju falenderoj për vëmendjen, bashkë miropafshim. Unë jam Arlin Disa, ky është Ditari në A2 CNN. Për të parë të gjitha videot e Ditarit, klikoni subscribe.